جودي سحائب فرحنا واسقي الورى مطر البشائر صافيا متجددا واروي النفوس سعادة ومحبة كالفجر إن ضم السماء مغردا جودي سحائب فرحنا واسقي الورى مطر البشائر صافيا متجددا واروي النفوس سعادة ومحبة كالفجر إن ضم السماء مغردا قولي لهم أني جني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعده. فرمدريمي تقنوتم الله تمضرشم باشد مشير عتيم محمد صلى الله عليه وسلم بشوطتي ذات شفصل متمير دين ديتن أكيامت دكو بازون ثانية محمد صلى الله عليه وسلم شفيالت تيج ظهر ين زيفية ظهر ين ألترناتيف ظهر ين شرم صلى الله عليه وسلم سيبركت رندسي سفيال أبو تيما أبو محبت وشبان dhe ndikimi që ka fjala e mirë në shoqëri. Ka thënë sallallahu alaihi wasallam yu'jibuni al-fa'l, ajo që njerëzit besojnë prej fjalëve, prej besnikëve, edhe kështu me radhë Islami i ka hedhë mbrëmjet gjitha. Ka thënë më pëlqen mua vetëm fjala e mirë, optimizmi. Fa'l, nëse ka mundësi më përkthin gjuhën shqipe, është optimizëm. Fjala optimizëm që përmenet të na. E kanë pytë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, qka është fa'li? Ka thonë, qawlu l-khair, fjala e mirë. Fjala e mirë që përmenet, është ajo fjala cila i e pëshpërejës besimtarit. Fjala e mirë përka e mirë, a vazhdimësi. Fjala e mirë përka vepra e mirë, përka iniciativa e mirë. Edhe onë dhe të përmenet disa prej fjalve që besi që i gjithë umeti islam ka nevoj për ato fjallë. Sepse mundohemi me thanjet, me derset, që, me temat që i shtjelojmë, mundohemi me prejtë në disa pika, thelbë, në disa pika të cilat janë njëje në umetit islam, po të cilat një kosisht janë edhe ibadet, edhe adhurimi Allahu subhanahu wa ta'ala. Ajo që mas shumë të muslimanve në kohën e sotit i nevojitët të folen prej temave, alaikum salam. Është ajo vëllazër se në islam, elhamdulillah, Allahu subhanahu ne ka bëj ibadete, të cilat ibadete ne shërojnë shpirtin, trupin, edhe ne rahatojnë trunin dhe kështu me radhë. Por ka edhe disa ibadete të cilat na kthehen neve me mirësi, edhe materiale, edhe ne rregullon jetën. Kështu që domethënë folet për namazin, elhamdulillah, namazi është një thelb, një stop, një shtyllë, një rraje e islamit, themeli i islamit. Por për dhikrin e Allahut, për përmendjen e Allahut subhanahu wa taala, për ibadet e zemrës, për rregullat e Islamit kështu më radh. Mirë, po ajo që mendoj se më shumë ti mungon umetit Islam, muslimanëve në kohën e sodit, është çështja e organizimit. Është çështja e organizimit. Ndoshta s'keni hasur ndonjë libër apo s'keni ndëgjuar ndonjë ligjëratë që thotë se organizimi është ibadet. Organizimi është ibadet. Më organizu muslimani, me kuptu muslimani, me komuniku me njëri tjetrin muslimani, me ndërlidh me nervat e imanit, nëse lejot me thonë, muslimani kjo është ibadet. Sepse na e dim se ibadet është gjdo gjatë që Allahu subhanahu wa taala e dojka, ka na razi, ka na i knasht për asaj, gjdo vepër që Allahu gjelar është i knasht për asaj, për jashtë dhe mrenda, do thotë, ju mungon lidhja dhe organizimi muslimanëve kohën e sotit. Sepse kjo ibadet, kjo adhurim, i Allahut subhanahu wa taala është marrë prej besimtarëve.
është nxjerrë për besimtarë. Sikur që merret koka prej njeriut. Ka thonë Ali Allahun, keni gjetë njerë pa kokë? Unë është me gjetë njerë pa kokë? Ka thonë sabri, durimi është, sikur koka për njeriun, në iman. Po një ashtu vëllezër, puna e organizimit është ngjashme me këtë. Puna e komunikimit të muslimanëve mes veti. Puna e njohjes së muslimanëve mes veti. Puna e njohjes së çështës së islamit mes veti. Dhe meseleve vitale që kanë për muslimant, kjo është këtu çdo herë kemi fortifikata dhe kala të ndryshme të shejtanit që të vazhdimësi besimtarin e ndal që njeriu mos vjen kurrëherë deri te një ibadet i cili është edhe profitabil për muslimant. Andaj shohim se roli i shumë prej institucioneve në islam, sikur që janë xhamia për shemb, sikur që janë shkollat islame, sikur që është hoxha si hoxh, i cili thret në rrugën e Allahut xhallahu ala, që do të mëkon një farë domaçinë apo që kujdeset për umetin islam, nuk i shohim këto sene. Këto thelbe, këto koka, këto pika kyç për musliman për të organizuar njerëzit. Andaj i shohim se musliman në përgjithësi po ishe ata me iniciativa individuale. Individualizm ka tek muslimant, ama ekip s'ka tek muslimant. Ekip nuk ka tek muslimant. Apo ullje e inateve dhe tensioneve dhe sene të cilat të më thonë shëftim probleme muslimave, nuk ka asë njëherë. E shejtani i malkum, apo armiqt e kësaj feje, mas shumë të që i shfridzojnë, resurset e prishjes tek muslimant janë vetë budalakit e muslimanëve nëse lejohet me thonë. Vetë shmendurit e muslimanëve, vetë mos organizimi jo. Sepse organizimi i muslimanit, sjell dobi profitabile për islamin dhe muslimanët dhe për shpirtin tanë. Sikur që e shohim se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, po edhe në Mekë, alaihi sallatu wasallam, i ka dhënë rëndësi shumë kësaj çështje. Dhe Allahu xhallahu ala librin e vet ka folur shumë për këtë çështje. Ka thënë Allahu xhallahu ala për çështjen e sahabëve, të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam wa amruhum shura bainahum, dhe ata ishin që këshilloheshin mes veti. Dhe ka thonë Allahu xhallahu ala wa shawirhum fil amr. Imperativ. I ka urdhëruar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, dhe ti u dërgoi mi jam sallallahu alaihi wasallam, këshillohu me shokët e tu. Këshillohu me shokët e tu. Nëse nasi njerëzit udhëzuam që e njohim, po themi se e njohim Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe dëshirojmë të mirën islamit dhe muslimanëve, nuk organizohemi mes vetë, atëherë domethënë një prej synimeve kryesore të islamit mbi pushtë. Mbesim njerëzi individual. Mbesim njerëzi individual. Allahu subhanahu wa taala çdo njeri prej neve i ka fal talent në lëmin e vet. Çdo njeri prej neve i ka fal talent. Jo një talent, talente. I ka fal talente ndryshme. Por kush sa prej neve i shfrytëzon ato sende? Kush sa prej neve i shfrytëzon ato sende? Dhe se gjeneratët e parë të muslimanëve, ata kanë qenë shumë të organizuar mes veti sa që janë kuptuar me të shikume, vëllazër. Janë kuptuar me të shikume, sa që kanë qenë qatë solidar mes veti. Edhe në qastin e vdekjes dhe momentet e krizave, problemet më të mëdha që i kanë pas, i kanë kalu së bashku. Në kohën e sotit hasim në studime psikologjike, të cilat thojnë, njerëzit të cilat u bëjnë mirë tjerëve, njerëzit që janë altruist, u bëjnë mirë tjerëve, mirë tjerëve, ndihen më rahat shpirtërisht. Kështu psikologjia e çet. Në Islam nuk është kështu. Kur njëri jep sadaka, kur njëri ia kryen punën vëllait vet, kur njëri bën shefat për dikan, ndërmjetëson për dikan, ja kryen një mësitni, ja kryen një dert, ja kryen një borxh, i jep rahati, i jep kurajo, i jep gajret, e kështu me radhë. E kumë nëse muslimant kanë mundohen në vazhdimësi me organizuar mes veti me kryu institucionet të cilat ndoshta janë njëra, po nuk njëfe në kështë më rath, por në realitet Isusin punë musliman. Andaj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kur ka folë për çështjet e islamit, kur ka folë për çështjet e islamit, ka tregu vlerat e mëdha për njerëzit të cilat u asusin punë tjerëve. Men kana fi hajati akhi, kana Allahu fi hajati. Kush është pas nevoje se vëllau të vet, kana Allahu fi hajati. Allahu qëndron pas nevojeve të ti. Ramendo, Allahu më qëndron pas nevojeve tua. Andaj sallallahu alaihi wasallam, çështën e besimit, çështën më të lartë që na kemi mundësi me hinë xhenet, pa të cilën nuk kemi mundësi me hinë xhenet, çështën e besimit, pa iman, ka thënë la yu'minu ahadukum, nuk ka besuar asnjëni prej juve derisa të don vllot vet, atë që do për veti. Ja një ashtu, nuk ka besuar asnjëni prej neve nëse ja don të keshë vllot vet. Çish ka mundësi. Dhe ka thënë sallallahu alaihi wasallam, a
عليكم السلام مسو غزا كل نهار ب فاتكاتسينا بالله وطن مسو غزا كل نهار ما فاتكاتسينا بالله وطن فلعل الله نشتا الله وشراتا نشتا الله يا نرغم برين غناتي فيبتليك اتويس فرغون الله سبحانه وتعالى مسلمانت تش الله جل وعلا كازيد مجدمسي ابو مسلمانت اكسي مرحله اكسي بريود هنا كمي نبوي شوم بركة تشتي نرغانيزي متمزغيتي بركة تشتي نيوهي سنياني تيترت نيستام نقوة نيوهي الله سبحانه وتعالى بردوت ني في التريني نياشتو من نيرز تصير يان بسم تار نيرز تصير تبسون الله سبحانه وتعالى شوفهم امير المؤمنين امر بن خطابي اشت انترسون فاجدي مسي بركة تشتي نرغانيزي مت مسلمان وذا اشت انترسو بر مسلمان تسيان نبرندي كل كابيت بر نيوني نغا مسلمان تسيرين كداش ميوان نبونس I ka thonë muslimanve, njihni këta, ka po e njofim. Ka thonë, e njihni këta, po, këni hangur buk me ta, këni darë rrug me ta, këni bo biznis me ta. Ka thonë, jo. Ka thonë, ti nuk e njata. Ti nuk e njata. Nga se, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të gjithë fejt islame, ka fundë këtë qështë të organizimit. Në qështën e nasihatët. Ka thonë, sallallahu alaihi wasallam, në aditë e dhima, në aditë e njohër, e dinu nasiha. Feja, është nasihat. E dinu nasiha. Si kur që ka thonë, el haqju arafa. I gjithë haqji është arafat. A ka mundësime pas haqji për arafat? Ska. Pashku në arafat, në kodën në arafatit, në vendin arafatit, në ditën arafatit. Nuk ka haqji. Një ashtu dhe pa pas njëri u nasiha. Pa që njëri u ndaj vlau të vetë, si kur ndaj një mjalt, e cila mjalt është e pacht, nuk ka asë një gram, asë një fija, asë një përqindje të vogël, të shëqerit. Mjallët e pashtë, mjallët e cila përshemë të botë në gurët e malit, e pashtë, për e bletës pashtë, nuk ka asë një farë loj fije dhe përqindje të shëqerit, kjo është nasihati. A e ka thonë, nasihatu lillahi, me veqenë dhe Allahut, në raport me Allahum, subhanu tala, këshilus, i vendishëm, si kur kjo mjallët e pashtë, me qenë dhe pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, me qenë dhe përgjegjësit musliman, dhe përgjegjësit musliman, e immetil muslimin, imam të muslimanve, wali ammetihim dhe një musliman i thjesht që nuk e din, ku është lindë dhe përëndim, e kështu më rath, muslimani ka thonë vetës, e ka akidin e muslimanve, e ka besimin e muslimanve, dush me qenë i pas dhe i qiltër, që kërë kjo mjalt e pas dhe i qiltër, që nuk ka asë një përqindje të shëqerit, është original. Kur t'jemi original, vëllazër, dhe kur t'mondohemi, kur t'arvatemi mu bo original, si kur që kanë qenë ratët e parët e muslimanve, atër me të vërtet, umeti islam do t'organizohet. Do t'organizohet. Pra dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam se për këtë punës organizimit, dhe thelbit, apo kokës e organizimit, punës e mirit të besimtarve, thot, besimtari kur njëherë nuk e lip, e mirë lëku. Dhe ka thonë sallallahu alaihi wasallam, kur ka kërkue Abdurrahman ibn Samura, ka thonë sallallahu alaihi wasallam, O Abdurrahman, ai i cili e kërkon emir lëkun në islam, ai i cili e kërkon këtë qështën, a nuk e apë këtë, nuk i ipët kjo. Apo ai i cili e merë kështo, dhe nuk është nasuh, nuk i intereson, maksimalisht qështja umetit e Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, ai person nuk ndihmohet nga në Allahu subhanahu ta'ala. Ai i cili trathon umetin islam, ai kur njëherë nuk ndihmohet për Allahu subhanahu wa ta'ala. Ai cili nuk trafon umetin islam, duke e marrë një përgjegjësi të umetit, duke e marrë një përgjegjësi të umetit, çoftë edhe një derë vogël se erun. Nëse është një rajtar, një pastrues i xhamis, nëse sinqerisht e bën ata, Allahu e ndihmon ata. Ku nëse është udhëheci muslimanëve. Ku nëse është udhëheci muslimanëve. Kjo është thelbi i umetit islam. Përndryshe, nëse muslimanët nuk veprojnë sikur që ka thonë sallallahu alaihi wasallam, të dalehu sairu al-jasadi bil humma, kur trupi i një personi, i një njeriu, tjetë i smut, një organi ti, i gjithë trupi do të ketë ethe, po, do të dridhët gjatë natës, nuk flenë, nuk e zëngjumi njeriu, të dalehu sairu al-jasadi, kështu është umeti islam. Zbashku. E ta sa punojnë nervat e umeti islam si duhet. Na e shofim se, mjek të ndryshën, shkon të psikologët e ndryshëm, të psijatët e ndryshëm,
Nëse dëshiron me pa njërin e ashtë tamam, shka ban, nërvozon, apo? Ja ban një vej për që me nërvozua, dhe nëse aj nërvozot me një vej për tamam, kush nërvozot me një vej për që duhet me nërvozua, është tamam e me. Shpjegard dhe në there të savet për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. A njëri që nuk nërvozot me njësën që është patu nërvozu për provokacionit, normal që nuk ka tamam. Me për nërma, për një qamë nuk vritët njëri. Për një qamë nuk vritët njëri. Edhe ka kufi në islam. Po ashtu, shohim se mjek të ndryshëm, kur janë njërëzit në kom, shkën nuk aprekim për shemë disa prej organeve që me pasa aji, a ka levizje motorike, a levizin kanta, a leviz trupi, a kështë më radhë. Po edhe neve si umet islam, neve muslimanve si trup, a nuk në aprek neve dikusha, a nuk në ngacmon neve dikusha. A kini qasht është për shkaj kam fjallet. A nuk në ngacmoj neve? A nuk në ngacmoj neve? A nuk vazhdo njërez akume me në ngacmoj neve? A nuk pas ka nevoj për pastrim të trupit të muslimanve? A nuk pas ka nevoj për vetdisim të muslimanve? A nuk pas ka nevoj njere për gjithmon në zankat me zveti, i natët me zveti, që muslimant me zveti i kanë? Mi largu ato se njëden, nëse nuk kanë bëj me qështit bezimi dhe parimeve? Tuk musliman me pastro. Pranda gjithdo musliman, i cili për qështje private, prishet me vlaun e vetë musliman, dhe prishet organizimi i muslimanve, këtë gja në supet e vetët dhe të e para Allahu subhanahu wa ta'ala. Këtë gja, a e pagun para Allahu gjellu ala, në supet e vetët. Nëse, thom, nuk është prej qështjeve të principe, sepse organizimi i muslimanve, mledhje i muslimanve, nuk guxon të bëhet sikur që bëhet në kohën e Sudit, në shumë vende për çështje dunjaje. Sikur që ndëgjojmë për shembull kur flitën çështje drejtësisë, në mesin e muslimanve ndëgjojmë prej muslimanëve fjalë, "Ah, kësilo njerëz që sunë gjën të hoxha thot." O filan njeri, kësilo njerëz që sunë mbledh, njerëz për Allah mbledh. E ja, duhet musliman mbledh për Allah duhet. Nëse nuk mbledh vin çto ndarë zotë për Allah, për çka kemë mbledh? Për interesin e dunjos, për ndonjë grua, për ndonjë semë të vogël, për ndonjë shtëpi, për ndonjë pallat, për sendet e dunjos kunjer. Nëse i kemi këto sende, që i them tash unë, që nuk është qëllimi asnjëri prej njerëzve, e këshilloj veten këtu edhe zonjoni prej muslimanëve. Këto janë musibeti i muslimanëve, musibeti i muslimanëve. Musibeti i umetit islam është në ata se ata nuk mund të organizojnë mes veti, nuk mund mundjit tamam mes veti, nuk mund të komunikojnë tamam mes veti nëse e kam një fije për qindje në jetën të më prisht. A nuk është? Nëse kam një fije për qindje të prisht në jetën të më, pra ndaj këto njete du më pasrua të muslimat. Dhe vullneti, apo njeti, dhe dëshira e muslimonit për të sakrifiku për vlaun e vetë, du përmën shumë me e madhe. Shumë me e madhe. Allahu subhanahu teala lazer. Na i ka dhonë njemetet. Begatit e ndryshme në dunja neve. Na i ka dhonë vallahi, dhe shumicën e nimeteve që na i ka dhonë vetëm e vetëm që këto nimete që na i posedojmë dorë, këto nimete që na i posedojmë dorë, edhe Allah i ka në dorë, apo? A i na i ka dhonë neve këto sende, si do të veprojmë na? Si do të veprojmë me këto sende? Kjo nëse është dituri, kjo është nëse është fuqi, nëse është trimri, nëse është përgjithësi, edhe kështu me radhë. Nëse dëshirojmë me bë ndryshime, vëllazër, jashtë. Në rrath. Ose i njëri që posedon post. Ose i njëri që posedon post. Ebu Bekr as-Siddiq ka pas post. Apo? Amr ibn Khattabi ka pas post. Edhe këtë postin e vetë e ka shfrytzu për intereset veta personale apo ka shfrytzu për interesin e umetit islam. Të gjithë postin e vetë e ka drejtuar, gjithë fuqin e vetë që e ka pas, e ka drejtuar nasihatën lillahi veli rasuli, nasihat ka pas. Dëshirë të flakë që nga vdjen të fiton islami dhe muslimant. Nëse Allah në e ka dhënë një post, edhe më të vogërin post që e kje, shfrytëzoje në të mirën e islami dhe muslimanve. Nëse jetojmë për islam, nëse jemi musliman për nime, nëse kemi këtë identitet, nëse kemi këto cilësi, nëse dëshirojmë me pranë se Allahu subhanahu teala dhe Allahu qani ikhlas me ne. Nëse nuk dëshirojmë u përzan nga korona e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, nga disa prej njerëzve do t'i thuat innahum qad badalu ba'daka ya Muhammad o Muhammad, do kanë ndryshuar pas tyje. Ummeti jam innahum qad badalu ba'daka, kanë ndryshuar pas tyje këta. Nëse kemi post. Ose kemi kvalitet. Nëse jemi njerëz kualitativ. Sikur që kanë post Salman al-Farisiu. Kërë kanë pëjtë, ka thënë, kanë e ki prende, ka thënë, ebi e l'islam,
Baba jam është islami. Salman ibn al-Islam. Salmani ka qenë biri islamit. Të gjithë njerëzit, kër janë krenuë me Arab, me Kajsi, me fisin Kajs, e tjetër me Quraysh, e tjetër me këta, dhe tjetër me tjetër në kështu më radhë, ka thënë, e biri islam, ka pas kualitet. Kër ka pas nevoj Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam për këshirë, nuk ka qenë pjesë e këshirët të Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. Këndë e është këtë që ka e banti që deli jashtë Medinës me luftuë, në luftën e Handekit me i prit ti kurashitët, me kasit, e ki urdhën për Allahu të qka? Jo, kam strategji luftë. Strategji luftë ka thonë na kur kemi qenë në Medain, në vendin tonë Persia, ti kemi hapë Handekit që kuna kanë ardhë amështë. Kanë hapë Handekit. Dhe ki Handekit ka qenë sebeb që Allahu subhanu tani ka këti mrapa, ahzabt, alatët, kundra Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam. Janë zbulu munafikat, janë zbulu jehudët, që futët, janë zbulu të gjithë. Ka që njërë kualitativ. Ka pas kualitet. Nëse neve Allahu Gjellera ka dhënë kualitet, ne ka dhënë talent për një punë, ne nuk duhet të ngurohim kur një herë, që islami të përpara. Të eqë përpara. Por nëse kemi past, nuk të shkëllizim atë past mirë. Edhe të rejtë vëzër, ajo që ka mundësi me ndiku në organizimin e umetit islam është puna, fuqia, puntore, zëllëshmëria, si kur që kanë thonë se lefit, njëtarë të në të parë, a njërë i cili dëshiron të mësën fejën e Allahut subhanu e tëjale, ka thonë e fles botë që bankë në tonë, mbetë papare. E ka thonë, la tu nalu l'ula, ka thonë Ibn Ebi Kethiri, nuk ka mundësi njëri me arritë gratë më të lartë të ka Allahu subhanu e tëjale, nëse nuk, nëse flenë gjatë natës. Nëse nuk e lënë gjumin gjatë natës. Nuk ka mundësi me mbri. Këto janë tre sene. Me të cilat ka mundësi njëri ju me ndriku. Nëse njani për neve i ka të trijat. Nëse të gjithë këto tre cilësi i ka me veti. Nëse është njëri i kualitativ. Nëse është njëri me past. Apo nëse është njëri i punës. I zëllë shumë në umet. Atëherë na duhet me zveti vlazër. Kur të mlerëmi, kur të takomi, kur të këshillohemi, kur ndëgjojmë ders, kur të komunikojmë me një tjetrin, të komunikojmë në bazë të sendeve të mira që Allahu ne ka dhënë. A janë shumë të ato sende që ne ka dhënë Allahu? Shumë të. A kemi defekte? Kemi defekte. Kemi defekte. Por sallallahu alaihi wasallam, rasis ka thënë se vëllau ta ndëshmi e shikue, sa arsye? Po të natë. Nuk ka thënë një dy. Në thënë të arsye dëshmi e shikue vëllau tanë. Nëse ki vëllau musliman. E dush me shiku me sinin e asajt mirës. Pra ndaj e fillova ligjeratën me atë hadithe Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam që ka thonë jo gjibu një lëfael më pëlqen me konë optimist nëse rejot me përkëti kështon apo kërë kanë pitë Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam qka është fael, qka të thotë optimizm zëmërgjan me konë me shpresu khajr, qka të me thonë ka u lull khajr, fjale e mirë se fjale e mirë ndikon vëllazër, ban mirë fjale e mirë ndikon mirë edhe ban mirë. Siku që ka ndiku në ometin islam një fjallë ndështa, shumë pun ka sëpës. Mes me pasfore Abu Bakr as-Siddiq në luftën e Riddës, që kështë ndohë në ometin islam. Mes me pasfore Imam Ahmedi rahimahullah në luftën kundra Gjehmije dhe filozofëve në qështën e Koranit. Kështë me të Koranit kriju, të kë njerëzit. Por duhet ometin islam më organizuhe, më smila në njerëzit vetë. Ka qenë një vjetës në bërgë me Imam Ahmedin, që ka? I ka thonë, o imam, Wallahi, shkopin e parë e ndinë, dyti nuk e ndinë, thot Imam Ahmedi, rahimahullah, Wallahi, nuk ka ndiku ndë një fjallë në sabër, në durim, në gajret, ma shumë se fjallë e një vjetësin që më ka thonë burkë. Dësa fjallë që i ndëgjan për i muslimanve, kër në fillon dikush për i muslimanve, për i haqallarve, për i thirësave, për i bëmirëzve, me më një iniciativë, që ka i ndëgjan, s'monësh, e kom pravu në maharat, s'shkam kjo vesele, mos pravo, s'monësh, së nësos këtë punë, nuk i për kras, nuk i ndims, së në gjena se njerëzi, e kështë më rath. Mësë ndëgjeni këtë fjallë. Mësë ndëgjeni këtë fjallë. Sepse islami, elhamdulillah, nuk është islami vetëm gjami. Islami, elhamdulillah, nuk është vetëm namaz. Islami, elhamdulillah, nuk është vetëm mikër. Islami, nuk është vetëm fizionomi. Po islami është shumë me masë kjo. Dhe alternativet e dhe zgjidhë dhe ilacet e islami për njerëzin janë shumë atë mdoja. Por shëjtani është e isi ilargan njerëzit. Andër vëllazër, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se pas dhekjes ati, shejtani ka humbë shpresën që të adhurohet, adhurohen idhujt në gadishin arabik. Ka thonë, lakin fit të hrishi bejna kumë mirë po, që të azmadhon gabimet njëri tjetër dhe të mirë një inauti me zveti po. Kjo, nuk është e shqiptar tasha.
Kjo nuk është e musliman sota. Kjo nuk është në gjithë botën kështu, në kohën e Saudit. A nuk ka antipropaganda? A nuk ndodh kjo tek musliman në kohën e Saudit që një budall i musliman, budall po them, jo mashum, kurrë mashum, një budall i muslimanëve, një njeri smunt i muslimanëve, një hasedji i muslimanëve, që i ka zili muslimant, e kështu më radh, është ekuivalent i barabartë sa do shpiunë të pagum. A nuk bëm, a nuk bëjnë shqiptar hani edhe musliman përgjithësitë na, si lë budallakia është në kohën e Saudit. A nuk e mbengur rrugën e Allahut dhe fjalën e Allahut subhanahu wa taala, njerëz të cilët nuk janë të paguam as pak, jo, për inatit që e kanë. A nuk është kjo në mesin e musliman, kjo është, prazinë të është. Pse është, bazër? Se nuk është realizu të amasidur ajo terbije imanit, ajo brendi e mbrëndshme e muslimanit, nuk është gdhen të amasiduot, por akoma na mirë me kamoflash, me prototip, me pamje, prej jashtëve të. Ajo që është mbrëndin të onë, prej besimit, prej imanit që na erujmë dhe efshehim dhe frikohemi shpesh herë muslimani vesh njerëzit që qymë në marrë, apo? Turp na vjen me ne i kuptu këtë senet dikush, na jemi që ato njerëzi, kemi këto cilësi, dikush me paket, dikush ma shumë, na duhet t'i qenin njerë për gjithmon këto senet, këto tema, që t'i shtëvoj me zveti, që t'organizohen muslimat. Sa adet kër ka qeni organizu, Muhammedi sallallahu aleyhi sallam ka thonë në hadith, nësirë të birru bi mesirat të shëhrin. Allah i ka frigu armis të me. Një mujë ditë para se të levizi prej Medinës, friga ju ka një atje. Në shanë, njerëzë. Pse? Ka qenë organizativ. Mirë për nuk e ka pengu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, që kur të vjen Khalid ibn Walid, në vitin e 6 apo 7 të islamit, të vjen në Medine, që të banë bas disa viteve komandant të qunë Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, sejfullah, shpata Allahot. Nuk e ka pengu këta asë njëherë, edhe sahabët i kanë hapë gjëksat e vetë. Zëherë. Pra dhe vlazër, kjo është nësijat, apel për vetën, nësijat për muë, nësijat për juve, dhe zë musliman që në gjënë këta, që mos e nxjerrni unin e juve, egon e juve, kur njëherë, para islamit dhe muslimanve, para të vërtetës. Mos e nxjerrni kur njëherë, mos qëni inat kur njëherë. Dhe çdo problem që është, që ekziston, a problemi ka shumë të tek musliman, mundohuni me zgjidh duke u fut në mrenda problemit. Mrenda problemit. Se me të vërtet, inat shumë i mirë, Ilaç më i mirë se drejtësia e Omar ibn Khattabit, se drejtësia e Abu Bekrit, drejtësia e muslimanëve, drejtësia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nëse mirët më uçit në plagë, ai shkon shërim i madh. Drejtësia shëron plagët. Drejtësia i shëron shpirtnat. Drejtësia shëron trunin e njeriut. Allahu subhanahu wa taala wahab trunin e njeriut, njerëzve. I ban edhe ma talent. I ban edhe udhëhas njerëzit, kështu bëra. Po ibadet me të cilin janë ndalluar shokët e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Selefi, musliman të park, ka qenë sa ata kanë qenë të organizu me zveti. Kanë qenë të njohur me zveti. Dhe kanë komuniku me zveti. Kur armisht e fes, kanë arrit diçka prej asaj të shfrytëzojnë tek musliman komunikim, që s'kanë pas me zveti, kanë kriju Sifinin, kanë kriju luftën e Gjemelit, kanë bërë disa prej luftave, ku është ndalë hovi i muslimanve. Ku është ndalë hovi i muslimanve. Andaj Allahu subhanahu teala paska urdhëron musliman që vazhdimsi ata të shëllojnë me zveti. Që ata t'i hapin temat vitale, që ata temat kruciale, temat të cilat ju sillin dobi muslimanëve. Do të mbesin musliman të prapambetur. Do të mbesin musliman të prapambetur. Përderisa ata mendojnë vetëm për çështën e sevapit. Nuk mendojnë edhe për çështën profitabile të muslimanëve. Nuk mendojnë për çështën profitabile të muslimanëve. Se si ata të organizohen dhe të njihen me zveti, nuk po flas tu për material. Nuk po flas tu për të holla, po flas për diçka tjetër që musliman nuk e ulin vetën kur një herë që me ndo gjutë i kam për njësë. Andaj Muhammedi s.a.s. ka thonë, nuk lejohet muslimani me marë rrug, e mësë të vendos emir di kanë mësë. Në islam emir lëku, me konë emir di kush, u dhez di kush, a është qëllën në vete, jo, kesh vesile, mjetë. Në nuk jemi shia, nuk jemi rafidhi. Por në islam nuk shem punë në kaotizëm. Në islam nuk shem punë në kaotizëm. Po një ashtu edhe ti jenë qëllim në veti, që ta merë si kur që ndodhë kjo të Shqiptar Hanja. Si kur që ndodhë në kohën e sotit që është marë një trend prej armiqve. Të bat një musliman o dhecë me një sen, pas të i bat diktator. Dhe nuk jep haket e poplit, apo nuk i realizon qëllimin për shka duhet, për shka është vendos e person. Si ka mundësi me vazhduaj person të ta. Për ndaj, në vazhdim si vlasni, kur ti studojmë senet, kur ti mësojnë asenet, ti mësojnë edhe me të kundërtën. Ti mësojnë edhe me të kundërtën. Nëse e mësojmë islamin, të mësojnë edhe shirku.
Nëse mësojnë të drejtën, të mësojnë edhe zulumin, se si është zulumi. Dhe mos të jetojnë për hatër dhe mos të jetojnë për interese personale. Sepse këto janë senet të cilat i kanë prish muslimant dhe sot kanë mrinë këtë dërejgje muslimant, kanë mrinë këtë dërejgje muslimant, sepse u është largu prej kokave nëse i pytë një muslimant rrugës, i pytë muslimant rrugës, i thua organizimi muslimant është i badat, jo, s'ka lidhe, organizimi s'ka të bëjmë muslimant. Menajimi, është për islamit, s'ka lidhe muslimant me ta. Nësa Amr ibn al-Khattab, radhiyallahu anhu, nuk kanë nguru asë njëherë, radhitin e ushtarëve në kohën e vetë ta merë prej persianëve, administrator. Prej persianëve. Nuk kanë nguru muslimanë kur njerën, edhe nëse është prej shkijeve, nuk është probleme. Nëse është punë administrative, nëse është punë organizimi i muslimanëve. Dhe problemet shumë të që i kanë pasë sahabët me zveti, si pas kohës ata da janë zhvillu dhe i kanë kriju të sinë. Shembull, në kohën e Abu Bekrit Siddikut, nuk janë përdor kur njëherë murtedinët, renegatët, kur njëherë në luftë nuk janë përdor. Në kohën e Amr ibn al-Khattabit, ndikimin më të madh në çlirimin e tokave të Persisë kanë pas murtedinët. Njerëz të cilët kanë qenë renegat në kohën e Abu Bekrit Siddikut radhiyallahu anhu. Kështu zhvillohen muslimanët, organizohen muslimanët. Amr ibn al-Khattabi, për shembull, në organizimin e muslimanëve, normalisht çdo herë ka pyet ashabu Bedr, ata që kanë qenë të Bedrit. Por nuk kanë nguru kur një që të vetë, dika, i cili ka pas 15 vjetë, kush i ka pas? Ibn Abbas, Abdullah, 15 vjetë i ka pas. Por, nuk i ka lanë edhe këto të Bedrit në Hamendje, në Huti. E ka thirë, ka thonë pse ki thirë ato, i ka pitë një pytje këta, nuk e kanë ditë ato atë pytje, është përgjigj Ibn Abbas. E ka kuptu se, pas ka mendje njërë. Pas ka mendje. Në kohën e sotit, lezër, muslimantë, në veçanti pas rënjes së perandërisë osmane. Në veçanti, pas vendosjes e asaj kushtetute të Midhat Pashës, alehi min Allahi ma yastahiq fi qabri, meritov qa që meriton prej Allahut në vorën e ti, a i që u ka fut, s'pari herë në umetin islam nacionalizmi, këtë tagut që adhuroj njerëzët nacionalizmi, për andëri asmane, e shofim se kur njëherë nuk i ka pas ka zgjedh njerëzët në bazën nacionale. Po të regomni, cëna pandori pas ka zgjedh njerëzët, e cila ka pas sukses në sipërfaqen e tokës në aspektin racor apo nacional. Pasjona. E ku ndodhet? Vetëm tek na. Sëse janë futë tek muslimanët, jo nacionalizmi, po edhe anti janë futë. Antagonizma. Unë jam i filan katunit, ti i filan katunit. Unë jam i filan qytetit, ti i filan qytetit. Kjo nuk ka humbë bashkimin e muslimanëve. Ose vëllazë do të thonë dietat islam, në për libra kanë shkruar domethënë një prej çellimeve kryesore. Të luftës në rrugt të Allahut që lejohet, ka thënë është bashkimi musliman. As ka thënë Allahu xhela u in taifatan min almu'minin, nëse dy grupe të besimtarëve përleshin mes vete, fa aslihu bainahuma. Përmesoni ato, pajtoni ato mes vete. Nëse një ana prej tyre i bën zullum tjetrës, fa qatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah. Luftoni atë grup, i cili grup Në zullum, hatë të fija ila emrillat dhe së të këthej. Nuk du më thonë se e musliman me luftu, jo, nuk du më thonë kjo. Por musliman duan që atë të takohen me zveti dhe të bëjnë të opin mundin maksimal gjithë dëherë që të njifën me zveti. Nëse duhet më pranu gabimin, e pranu njëri gabimin, nëse duhet më pendu më pendim publik, e pa më pendimi publik, si kur që kanë bëdi e tarë islam, hoxalar të më dhej, si kur që ka thonë Amr ibn al-Khattabi, radiallahu anhu. Ne njofim Amr ibn al-Khattabin si të vrashtë, po? Ti kanë rënë njerëz që kështu kanë. Amr ibn al-Khattabi ka njëri më i butë që ekziston sipërfaqen e tokës. Amr ibn al-Khattabi ka njëri më i butë sipërfaqen e tokës. Një grua i ka thonë bir Amr ibn al-Khattabit: "O Amr, Allahu neve ne ka dhënë të drejtën e mehrit, të drejtën e të hollave që paguhet gruas në nikah." Ka thonë: "Ti s'ke drejtë me ne martive, neve." Sa Amr ibn al-Khattabi ka propozuar hutbe ka thonë zvogëlu mehrin, s'ka i mehrit. Ka thonë, dë vërdetin e ka thonë gruja, ka gabua meri. Këtë kënë musliman kësiloj udhëtës, apo këtë formuela kësiloj udhëtës, apo këtë mëtojna, këtë kemi në një qëllim të arim në kësiloj udhëtës, dhe kësiloj gjemati, atër bëtë njërë, për musliman. Kjo është një pikë, që duhet bashkohen musliman ta, që të vazhdojnë, si duhet organizimi umetit islam, nga se sebapet më të mëdhoja në umetin islam është, një lecu jetën muslimanve. Jetën fetare, jetën ekonomike, jetën e takvallukut, e kështë më rath, afrimit ka Allahu Gjellewala, e kështë më rath. Këtë janë ibadetet më të mëllat të ka Allahu, subhanahu wa ta'ala. Për ndryshe, nëse nuk flasim për të tema, do flasim për të tema tjera dhe më thonë, të cilat janë si përfatsore,
dhe nuk ta sjellim atë pikën kryesore ku i dhëm dhami muslimanëve. Kjo është besoj të thonë një pikë që duhet muslimanët ta shtjellojnë shumë mes vetit, të organizohen muslimanët edhe ta njohin Allahun subhanahu teala përmes këtij organizimi. A nuk do të bëhet kjo kurrë vëllazër, nëse ne nuk komunikojmë tamam si duhet mes vetit, nëse nuk flasim sinqerisht mes vetit, nëse vazhdojmë me fol me temsile, me mohabete, me pralla, me sene të larta kështu më radh, kur të jenë muslimanë qartë mes vetit, atëherë Allahu subhanahu teala do t'i jap paraqet. Ande ka thonë sallallahu alaihi wasallam për këtë çështje në hadith se për këtë punë shiblerjes, a para mendoni vëllazër, nëse në shiblerje nuk pas ka paraqet, ka thonë sallallahu alaihi wasallam dy palë shiblerëse, nëse janë të sinqerta mes vetit dhe të qarta kur bën shiblerje, Allahu i jep bereqet. Allahu i jep bereqet. Dy artikuj. Indroni mes vetit apo? Allahu do të jep bereqet në çdo artikull. Nëse dy palë shiblerëse mes vetit janë të qarta dhe të sinqerta. U inketa me ka tha. Nëse ta e fshehen mes vetit, nëse na mes vetit për shembull kur takomi, i fshehim. Nëse ti kur ja parashton hoxhës pyetjen, shumë fshe, nëse hoxha fshe ilmin e vet, diturin e vet, frigët, mos klasifikohet, mos i thënë diçka, apo ka ndonjë interes, apo je i pasur, apo je kështu, e kështu më radh. U inketa me, nëse fshehin. U kethebe, edhe rrejnë me zvejt. Mukite lehuma fi bejihima, atëher Allahu hidhrot u amer bereqetin nga marveshja dhe nga shqiblerja që bëjt. Nëse kjo organizim, është se përket shqiblerjes. Që është një prej elemente më thjeshta në jetë, apo për me ekzistuar njerëz. Çka thu për fe, çka thu për udhëtsi, çka thu për namaz, çka thu për zekat, çka thu për agjerim, çka thu për fen Allahu xhallahu ala. Nëse nuk janë sinqert njerëz mes vetit, nuk ka mundësi me pas organizim. Prandaj patjetër duhet kthehemi në këto burime që Allahu xhallahu ala na bereqet, po ndryshe mos pritni bereqet në jetë kur një herë, a nuk ka merak më kon për njerëz që folin kështu. Nga se ka thonë sallallahu alaihi wasallam, men qala halaka an-nas fa huwa ahlakuhum, kush thot se njerëzit janë shkatrua, ai është më i shkatruar. Nuk besoj se ummeti i Islamit është kështu, besoj se ummeti i Islamit në këtë grafikon e suksesit është duke shkuar lart, ta kupton? Por në hapat ngadalshme shumë, lutim Allahun xhallahu alaihi wasallam na bën prej atyre që hecim këtë rrugë dhe shpejtojmë suksesin e ummetit i Islamit dhe organizimin e ummetit i Islamit. O sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar.